Mirëmëngjes të dashur miq, mirë se keni ardhur edhe sot në këndin e kuzhinës, këtu në ekranin e Ora News me Shef Titin. Do të kemi një menu shumë speciale sot sepse unë shikoj peshk në tavolinë. Mirëmëngjes Shef Titi. Mirëmëngjes Erodina, mirë se erdhe. Unë mirë se të gjeta. Sot kam vendosur me që Ekomarket ta mësoj ca fruta deti. Shumë mirë. Përkësisht këtë devregun që kam unë në pjatë këtu. Duket të vërtet i freskët, kur në kohën që pastrova veshët ishin goxha të kuqe, syrin i kishte qelibar, me gjithë se tash ju bë rreth 15 minuta që më pret mua. Ja që na ke dhënë dhe disa shenja si ta dallojmë kur peshku është i freskët. Syri do të jetë i qartë, i pastër dhe veshët të jenë në ngjyrë të kuqe apo në jo të zverdhura. Që ose të zverdhura... është peshk. Thuj që ta kam falë. Falim e kuptova. Edhe falek me që. Me që se mi të produkte ta falenderon, shpite shpite avi. Mishin, kërë prej gjithashtu është një... I but? Sinjal, jo, du tjetë pak i fort. Po që se futët gjithi brënda, atëre mishi, qiko? Po? Mishi është... Levreku është... Nuk është i freskët. Pra këto janë tre shenje që shofim... Nëse peshku është i freskët apo jo. Okej, unë të peshku të bëjmë perime në një tavë të veçantë, do është të në dalim pak jashtë, po besoj se të pjesën këtu, unë do t'ja presë, se s'ka që më duhet, do është të ashtë të peshkut. Ndërsa, një po mirë një në paskimin e peshkut. Jo, peshku është gati i pasruar, i ka me i shkjus, është pasruar ka brënda. Vetëm për të gatuar, do të nga mbetet. Vetëm për të shtruar perimet dhe peshkun. Ndërko... Doa të bëja një falëndërim, shpejt e shpejt për Aveksim, sepse është miku jonë shumë i mirë, i cili mundëson edhe për ditën e sotme në këtë tryezë, plot e për plot, disa prej produkteve kryesore për të sjellë në shtëpi tona recetat të ndryshme për ditë. Duke nisur me gjalpin, që është një ingredient shumë rëndësishëm, gjithashtu vaj i altis në të njëjtën kohë mund të përmend salcën pelargos, por për të vijuar më tej, do të kaloja deri te biskotat, çokoladat apo të këçarat që mund t'i përdorni për të shoqëruar vaktet ndërmjet tyre. Pra, keni mundësinë të zgjidhni shumë lëshmëri produktesh në të gjitha pikat e shitjes Ekomarket, të gjitha nga kompania Avex. Dërsa ne po thoshim... Sa shpejt je, unë dëshë të falenderoj dhe Baçevanin e Ora Newsit. Shikoj. Kjo është më bio, s'ka ku të vema. Bio e pasër. Pra, kemi borzi lokun, në në gjikun... Mendanozi. Rosmarinën, se s'po e gjithë të teme. Të gjitha nga kopshtë jonë me prodhimet bio. Falenderojmë ata që kujdesen për të. Filojmë punën me perimet. Unë do të shkoja ke qepa. Po, si që të mon e para qepa. E para qepa do të presë ca rrath. I deshtoj poshtë. Këtos më duen këtë mesit, duhet vetëm vetëm pjesa do shta mund t'i hymë në punë në vënd tjetër, po njësësi mund t'i ve poshtë peshkut. Karotët. Gjithashtu në formë rrathësh, njësësi edhe qepa. Nuk është të thënë, nuk është të thënë, karotës i kam dhërë një zirë të letë, që të kemë si të presë më kolaj. Është karota më fort, kështu që e vem poshtë dhe si mbrojë se të peshkut. Kemi specin e shil që e presim në rrath. Pra për pasurojmë të taftë të vogle dhe me perime, me disa perime. Dhe këtë pjatë dhe ta bëjmë me multicolor, me shumë gjyra. Dhe të kuqit, kam gati ca të prera ca rrathë të kuq. Dhe të shkoj për 7 gërgja pjatës tamë. Ndërko, Shef Titi e kemi lyër me vaj tavën tonë? Nuk kemi lyër me vaj, po vetëm një sekundë do të tregoj. 4-5 telpi urdha. Që i hedhim ashtu. I
kemi hedhë të paprera për të vijuar pastaj me kungullin. Përveç se do të jetë shumë e shijshme, që tani ne kemi kuptuar që bëhet sot fjalë për një tavë shumë të shëndetshme. Me limonin do bëj diçka tjetër, ndërkohë që presim peshkun deri sa të shkojë thika ke mes. Ke kraharori peshkut. Dhe të pjesën në të kundërt. Po thoja që dietologët e kanë cilësuar peshkun si ushqimin më të pazëvendësueshëm, ushqimi më i mirë për të gjitha funksionimet e shikimit, të trurit, gjithashtu është një nga elementet më të shëndetshme që mund të përmbajnë tryezat tona si gjithmonë. Rozmarinën në brendësi të peshkut. Para se ta vë rozmarinën, do edhe pak kri. Pak kri pe piper. Kjo do t'i japi një shije gëxha perfekte. Është gati? Jo, s'është gati akoma. Se mendova si mbaruam. Kemi edhe domaten. Po, jemi pak kusht, Rudina. Sepse kemi shumë ingredient, kemi një shport plot me ngjyra, plot me perime. Nga ana tjetër kemi produktet që vijnë nga kompania Avex dhe që mund të gjenden në të gjitha pikat e shitjes së Ecomarket, të reklamuara mjaft mirë edhe nëpërmjet operatorëve tanë, nëpërmjet kamerave. Në të njëjtën kohë kemi Shef Titin i cili po punon plot pasion për një recetë shumë të shëndetshme sot. Më duhet kolori të kjo recetë. Shija dhe të ushqyerit shëndetshëm. Një spec hungarez, racë hungareze. Spec portokalli. Spec i kuq, spec i verë. Të kuq. Për çfarë gjithë këto kolorite? Rypa. Dhe të shohësh se si do t'i kombinoj këto rypa peshku tonë. Mund të frymëzojmë sot të gjitha anvisat e apasionuar pas gatimeve të detit për të sjellë familjarët e tyre një tavë peshku, e cila përgatitet shumë thjesht dhe me shumë përkushtim, me shumë dashuri. Mbretin direkt. Vajin altis, vaj ulliri. Shumë pak një. Pra e hedhim mbi peshk. Ky kavanozi është shumë i rëndësishëm. Edhe dekori që nga është shumë i bukur sot. Desha t'i dhe pak krip sipër. Këtu! Shumë bukur dhe i këtu. Asgjë se nuk mund të mbaj ma stava. Atere, këto mbeten për peshkun tjetër, të radhës. Ne do të demonstrojmë vetëm një levrek. Ndërkohë që piqit peshku, unë do të bëj salatën dhe që do shëqëruese me këtë peshk. Dhe një loj salce që do të shpikoj në rrugë. Gati për në furrëtin. Okej. Tam, 180 gradë. Në 15 dhe 20 minuta. Gjese si në të shojnë të... Gjese si të shkoj. Oke, Rudin. Shumë mirë, pjekje të marrë për shkua tjetër sa këtu, jemi ke pjesa tjetër e përgatitës salcës. Është një lloj salce që mund të shpjegoj se si kjo salcë mund përdoret në shumë loj saladash. Dhe për peshkun është salcë e përkryer. E kemi njësur me shtrydhjen e limonit. Një limonit plot. Lëngu në një limonit. Nuk ka nëj masë të veçant me gramatur. Atë lëngu në një limonit. Kemi një mas limon, tre masa vaj.
Okej, kjo është e rëndësishme. Pra, 3 herë sa masa e limonit për të shtuar vajin. Mendoj se shkoi? Në qoftë se ti do ta masësh me gramatur, do të masësh limonin, i cili ri poshtë dhe besoj se është 1/2. Edhe pak. Edhe pak ndoshta do shkojë 1/3. Është mjaftueshëm. Duhet të hedh pak piper të zi, rreth një çelë kluke piper të zi. Mustardën e famshme që unë se heq, që e përdor në të gjitha supat. Një maj duke. Kjo është mustard, rreth një lukë diellë, një lukë çaj, dhe e përzijem. Shumë pak udhë të bëjë, shumë pak. Hudrë të bëjë? Unë të hedhim dhe plurë hudrë. Pa, që do të kishtë të bëjë të shumë? Unë kam gati hudrën shtypur dhe kapakun. Kripën e hedhëm kripën? Jo, nuk i kemi hedhur kripë, sëse i kemi hedhë vetëm piper. Ma ke marë kripën moj. Ku do shkojmë ne pak kripë? Tu kam rëtë gjusëm duke. Që rekon e kësa jedhim, dhe për kripe shikojmë edhe rrugës. Pra, kripa për këtë gatim shtohet tek salca, tek përgatitja e salcës. Shumë mirë. Tani, besoj që do tjetë kjo procesi i trazimit. Wow, u unifikua me njëherë. Merë një lukë të ashtë të provosh dhe me jepë... Nështë lipë. Do se vishet lukë? Po. Limoni, vaj i ullirit dhe gjithashtu pak hudër që ne shtuam, hudër e shtypur. Nëse pak është piper zi. Po. Na krijohet kjo salcë e trashë, e cila do të shoqëroj në fund edhe tavën e peshku që ne kemi përgatitur. Kjo do të shkoj dhe peshku dhe salatës. Po. Nëse ambisat duan të bëjnë një diçka tjetër, një salatë, atëherë një lugë salcëkosi. Okej. Ose jogurt nga i joj ëmbël. Kjo do t'i japi perfekt. Një lugë majonez, kalon në french dressing, është një lloj salce. Kjo është baza e salcave të salatave dhe besoj se një lugë majonez do t'a bëj french dressing, një lugë me kos, apo salcë kosi, do të bëhet një salcë për salatë universale që është me shumë lojë salatash. Kuse ne kemi sot salatën, që është në shkoj peshkut, salatën me... vete me qep njoma. Sepse përrimet e tjera ne kemi shtuar të gjitha në tavën e peshkut në furë. Ta shojmë, qëfar ka ndodhur aty, është duke u pjekur gratë. Avash, avash. Në 180 gradë. Bërë që legu dash. Okej. Po. Holqëm të fare. Holqëm, holqëm. A ma fron që tasin e salatës lullëm? Edhe thikën e kemi në kombinim. Dhe kemi një salatë të holë. Të prerë holë, se nga njëherë salata dhe ka lezetin edhe... Të prerë gjysëm, ose iqë. Pra kemi perimet, peshkun, dhe salcën që e kemi përgatitur vetëm pak më parë. Pak qep nga që në ngeli. Po? Ke... peshku dhe... Qep të njom. Qep të njom. Që unë të shkoj diagonal për këtë loj qepi. Kjo qepa bashkës vetë. Apo ja? Të gjitha përrimet shumë bio. Këto të baches, të gjitha erëza dhe gjithçka tjetër, shkojnë direkt në gatimet e Shef Titit, të sugjeruara tek receta juaj. Çfarë do të shtojmë tjetër? Kam. Spec. Pak spec, vetëm për të me thyrë të dhjyrë njyrën. Në kështë speci ungares. Spec portokalli, speci kush, speci verë dhe speci shqip.
Më duhet tjetër një ngjyrë kuqe, që është... Domatja ndoshta? Që është... Kjo gjëja... Pomodorino, domate të vogla. Këtu. Dhe domate janë mjaft. Dhe jo vetëm ngjyrën, por edhe shijen e kanë shumë të mirë. Këtu nuk është e thënë që të erim ambizat këto që bëjë dhomë. Pa tjetër, mund të apështasim. Qa ti dojë barda zemrë? Kjo është zgjedhje e vetë ambisave. Unë kam zgjedhur këtë loj. Pra, me mjetë e rethanore, nuk është receta perfekt e zbatushme si që them unë. Pra, është zgjedhje e ambisave. Si pas mundësis që mund të kemë? Si pas mundësis dhe si pas dëshirës. Ndërkaj që kemi pasuruar salatën tonë edhe me këto pomodorinot e vogla, dhe tani, qëfar do të bëjmë tjetër? Do të edhim nga salsa që përgatitëm. I ka të gjitha brënda, vajnë e ullirit edhe limonin. Pipa. E përfundojmë dhe këtë recet. Levrek me perime fure e shëgjuruar me salatë. Të gjitha të mregulluashme, të lumëshme. Mu kam nevojë për një kafe për 5 minuta dhe këthemi... Po? Që të shikojmë realizimin final. Po, sheftiti, të apim atë kafe, ndërsa do të presim të pishet peshku edhe pak minutat të tjera. Okej. Në regu. Shikojmë më vonë. Pas pak. Kafja në gjoj. Erdhe di, unë erdhe më përparë, se kisha pak punë me salatën dhe jolla një sy peshku që është... Pëthoj se është gati. Qëfar nga mbetet për të përta? Mbetet vetëm për të marrë peshkun. Shumë tave bukur, shumë arome këndshme. Shia pa tjetër që nuk do t'jetë zhvinjuese deri në fund. Atëre, perimet janë pëthuaj të bëra, nuk janë 100% të buta. Merë një pirun edhe do të tregoj se si... Të kuptojmë nëse është bërë apo jo peshko? Jo, peshko asë si bëhet fjallë që është bërë, po perimet nuk janë 100% të buta. Kjo është normale për tavë tonë. Ju më vlerë e perimes. Pra, të gjitha në të gogja janë pak al dente. Unë do edhe peshkun si fillim. Desha të eqë rosmarinën për këtu. Rosmarinën që në fillim e vendosën në brendësi të peshkut. Vetëm salqon e romë rosmarinën. E kapi me kujtes në mënyrë që mos të prishet asë forma e peshkut. E vendosim në anë pjatës. I marri me kujdes që të gjitha perimet e pjekura në furë së bashku me peshkun, dhe që sigurisht ka marrë shije edhe nga aroma e peshkut. Në të kombinojnë dhe njyra të rudim, të urdat i abin gogja shije, kush nuk i përqen. Mundet dhe më të mos i përdor. Dhe t'i dhe jashtë. Dhe kemi pak nga salata. Salatën që e kemi përgatitur vetëm pakës më parë, me të gjitha elementet e tjera shumë të shëndetshme, për ta bërë këtë një nga pjatat më të shijshme dhe më të shëndetshme në të njëjtën kohë, dhe më të ushqyeshme për ditën e sotme. Do të përfundoj me pak salcë. Lëngu mrekulli dhe shatëtem, që do t'i vishet peshkut përfundimisht. Salca është e përgatitur me limon, vaj ulliri, hudhër të shtypur, pak piper të zi edhe krip. Dhe që shia mbi tort... Do t'ju është e majoneza Hellmann's. Pak e salata. Fantastike.
peshk me perime dhe sallat. Shef Titi të lumshin duart. Është fantastike, është art, kjo receta e sotme. Atëre, edhe në minutat paruar, besoj? Po, kemi mritur në fund për takimin e sotëm, se nesër do të jemi sërish me një tjetër recet. Ju falem dhe rritë një qëtashur. Atëre, do të sugjeroj që shikoni Ora News, në ndihni, nëse në përqeni, dhe në klikoni ke receta juaj dhe në YouTube dhe në Facebook, faqa receta juaj. Në këtë mënyrë nuk mbasin asë një recet, miru pafshim, takojmë nesër në 8:30.